Ju përshëndes nderuar teleshikues dhe mirë se vini në këtë hapësirë informative të orës 21. Unë jam Jonida Omeri dhe do të qëndrojmë së bashku deri në orën 24 për të rejat më të fundit nga vendi, rajoni, por dhe bota. Do ta nisim në fakt nga hapësira e ftuarit të ditës dhe do të flasim pikërisht për zhvillimet nga kampi i opozitës, aksioni politik i nisur nga ana e saj, teksa pam që gjatë ditës së sotme që prej orës 10 të mëngjesit ka patur edhe tensione në Parlament pra mes gardës së Republikës, por edhe deputetëve të opozitës të cilët janë duke vijuar pra aksionin të cilën dhe kishin paralajmëruar që do të jetë në komisionet parlamentare, në seancat plenare, por edhe me protesta. Për të diskutuar më tepër, kam kënaqësinë që së bashku me mua në përmes një lidhje Skype, të më jetë bashkuar deputeti i Partisë Demokratike, zoti Tritan Shehu. Zoti Shehu, të përshëndes, faleminderit shumë. Kënaqësi më mbrëmë. Fakt, zote Shehu, do të edhe njësja fillimisht me një koment të partë të gjithçka e që ka ndodhur ditë në sotme. Pam ne dhe e transmituam në fakt për plasje, deri dhe fizike, kundrejt deputetve të Partisë Demokratike, por edhe punojnësve të Gardës Republikës. Shko, sot të realisht u zhvillua dhe po zhvillohet një grup shteti kundër parlamentit, kundër parlamentarizmit, një rëmbim i pushtetit të parlamentit, një rrethim mushtarak i parlamentit dhe militarizimi brëndshëm i parlamentit. Ju patë se si deputetet pengohen për të hyrë, blokohet një gardë i madhë ushtarësh, ushtarakësh me pengesa hekurit të vendosëve para parlamentit, sala brënda e rrethuaret dhe tëra me gardistë dhe me ushtarak të tjerë që i qëndronin atje. Pra, kemi shfaqe dhe cilat nuk e istojnë dhe nuk mund të vijen re në asnjë vend demokratik të botës. Është pikrisht tu përluhet një lojë shumë e rrezikshme, ajo e përdorur të ushtrisë, të ushtarakëve, për të goditur deputetit dhe për të bllokuar hyrjen e tyre në parlament dhe padyshim dhe zërin e lirë të deputetëve në parlament. Kjo nuk ka një emër, asnjë emër tjetër politik, dhe i vetmi emër politik që ka kjo ngjarje është fillimi i grushi shteti kundër parlamentit, kundër demokracisë, për të thelluar akoma më shumë deformimin e demokracisë në Shqipëri, për të shkatruar akoma më shumë liritë dhe drejtat, përfshirë liritë dhe drejtat e deputetëve, të cilët kanë mbrohen me ligj, mbrohen me kushtetutë, për të sjellë zënën e tyre në parlamentin shqiptar. Pra, unë mendoj se kemi të bëjmë me një situatë jashtëzakonisht të rëndë të demokracisë, të jetës politike në Shqipëri. Kemi të bëjmë me një situatë të paimagjinueshme, do të pakrahasueshme me çfarë mund ndodhi në vendet e ndër botën demokratike jashtë kufive të Shqipërisë. Pra, është një tentativ për të vendosur terrorin, për të vendosur pushtetin e forcës, mbi pushtetin e logjikës, mbi pushtetin e politikës dhe mbi pushtetin e votës e qytetarëve. Në fakt, zotë Shehu, e cilësuat një loje rrezikshme dhe një grusht shtetit cilësuat pak qastëm herët. Mirë po, të paktën nga ana e autoriteteve, flasë këtu autoritetet e rendit, kishte një vendim një cili ishte marrë nga sekretariati etikës për të përjashtuar pra deputetet e opozitës nga seancat plenare, pikërisht për gjithë që ka ndodhur në seancën kur u dogjën karriget edhe u prishën, po them, foltoria dhe disa sendet të tjera. Por sërisht pam që... Shiko, së pari nuk është garda që rrethon parlamentin e punër, që ato që i arsyet, që pengoj deputet, nuk ka, nuk ndonë si më botës. Janë shëbime të bënshet parlamentit, jo ushtarak, ata që veprojnë atë, nuk ekziston një gjë tillë. Kjo është militarizim dhe vendosja e parlamentit nën pushtetin e ushtrisë, e ushtarakëve, e para. E dyta, u penguan deputetë të tjerë, të deputetë tjerë që nuk ishin përjashtuar. Pavarësisht se përjashtimet ishin arbitrare, ishin paligjshme, pa rregullta, po u penguan dhe deputetë të tjerë. Me zor të madh kemi hyrë dhe pak nga ne që nuk ishin përjashtuar. Të tjerët u penguan. Deputetët që ishin një përjashtim. Pra, ishte një rrëthim i plot ushtarak i parlamentit për të penguar deputetët për të hyrë brenda, për të penguar opozitën për të hyrë brenda, për të penguar zërin opozitën në sallë parlamenti, dhe për të kthyer parlament, ashtu si kthye sot një parlament kryesisht monist. Pra, kemi një tentativë shumë të me precedenca shumë të rrezikshme për Shqipërinë, e cila do ndaluar përpara se të degradojë akoma më keq në rendin demokratik në Shqipëri dhe përpara se të degradojë akoma më keq shkatrimi i rolit të parlamentit. Kjo ishte dhe ajo ishte që pamë sot neve në parlamentin e Shqipërisë, ishte unë do thoja një rekujem për parlamentarizmin shqiptarë. Mirë, në fakt, zotë Shehu, ju edhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike keni deklaruar që me skenaret të tila do të shohim dhe në vijim, pra dhe në seancat të tjera
edhe në mbledhjet të tjera. Por mendoni që me këtë aksion që ka nisë opozita, pra konkretisht ndalemi të aksionin në parlament fillimisht, do të mund të realizohet ajo që është edhe kërkesa kryesore, po themu në juaja qeveria teknike? Shiko, parlamenti ka hyrë një rrugë të rrezikshme për kohësh, i mbyllët goja opozitës, që nuk ngrihen komisioni që kanë opozita, nuk zbatohet rregulloria e parlamentit, burgoset në një mënyrë krejtësisht të paligjshme në kundërshtim me rregulloren e parlamentit me kushtetutën, lideri Partisë Demokratike Sali Berisha, kryetari i opozitës, mbajt izoluar, burgosen deputet të tjerë, pra kemi të bëjmë me një revansh të këtij regjimi në parlamentin shqiptar, kundër rregull, duke shkelur çdo rregull dhe çdo parim të demokracisë dhe çdo rregull të bësh në parlamentin shqiptar. Kemi realisht një situatë ku majoranca kërkon të vendosi pushtetin e forcës. Pra, në këtë moment, opozita reagoi. Si reagoi opozita? Si reagon opozita? Duke me fjalën e saj. Opozita nuk ka as armë, as udhun, ka fjalën e saj, ka mjetet e protestës. Në të gjithë parlamentet e botës, ka protesta të tilla të opozitave, ku shkelen të drejtat e tyre, apo kur opozita konsideron se po shkelen të drejtat e tyre. Por asnjëherë nuk përjashtohet një grup i për 24 deputetësh nga parlamenti, gjysma e deputetëve të opozitës. Nuk mund të ndodhin gjë, nuk ndodh kjo punë, në asnjë vend të botës. Nuk mbyllen dyert e parë, ja shikoni, nuk mbyllen dyert e parlamentit me rresht ushtar akësh. Nuk ndodh kjo punë, gjykundi nuk ndodh. Nuk bëhet që deputetët pengohen të hyjnë në parlament ata që nuk janë përjashtuar. Edhe përjashtimi vetë është arbitrar, antiligjor, thyrje demokracisë. Por këtu bllokohet gjithçka. Pra, ku mund të ndodhin? Në parlament të botës demokratike keni parë të gjë. Në shumë parlament të botës demokratike keni parë për plasje, protestat opozitës, po këtë veprim ushtarak brenda parlamentit se keni parë gjikundi. Në fakt, përveç masave të përjashtimit që është ndërmarrë dhe nga ana e sekretariatit, dhe ditën e djeshme janë gjobitur edhe disa prej kolegëve të tuaj, zoti Sheo pikërisht. Qesharake. Qesha nuk ja vlen diskutosh për atë. Janë vepri, janë vendime qesharake. Vendime që kërkojnë të futen në, janë me psikoza infantile, të atyre që i marin. Të si nuk din që të bëjnë dhe kërkojnë të kapen të bëjnë vendime tila dhe veprime tila që kanë infantilizm të jashtë zakonshëm në vendimarën e tyre. Absolut janë qesharake dhe asë nuk janë vlen diskutosh për cila paçavure. Mirë, po cilat do të jenë hapat e radhës pra të Partisë Demokratike, të opozitës në blok, do të vijoj sërisht me të tila aksione, ne kemi parë edhe... Ka vetëm një rrugë, për balja me regjimin, ku do në parlament, në sheshe, në rrugë, ku do, në lëvizja populore, mos bindja civile në tërsi, kjo është vetëm një rrugë që mund përbalesh me një regjim, se me regjim nuk përbalesh zot me votë, regjimi nuk respekton votën, me regjim nuk përbalesh zot me drejtësi, se regjimi e përdor politikisht drejtësin, siç po e përdor aktualisht edhe kundër Sali Berishës që e mban izoluar pas një problem, pas një element substancial, regjimi nuk përballet dot me arsye me logjikë, se nuk ka logjikë regjimi. Regjimi ka vetëm një arsye logjik, pushtetin e tij, sundimin e tij mbi njerëzit. Dhe me regjimi një vetëm një fjalë, vetëm diçka, forcën e njerëzve, forcën e një populli, forcën e një lëvizje popullore. Dhe unë shpresoj se kjo do vitë duke u rritur, duke u shtuar, ndryshe pasaj Shqipëria, do të degradoj gjithmonë më tepër në një regjim otoman, në një otë regjim lindor, në një regjim i cili do largohet gjithmonë më tepër nga demokracia, nga Europa, nga familja jonë, për ta çuar pasaj diku në lindje dhe aty ku e kanë vendin regjimet e tilla. Në fakt, zoti Sheu, ju keni paralajmëruar edhe një protestë tjetër e cila do të mbahet pikërisht tek Parlamenti Evropian. Besoj edhe ju do të jeni pjesëmarrës tek ajo protesta apo jo, dhe si është, cili është skenaria se protestet, po, si është menduar të... Është një protestet tjilë për datë 23. Do jemi një grupi ma deputetës të opozitës për të sensibilizuar dhe për të komunikuar edhe me institucionin ndërkombëtare si është Parlamenti Europian. Për të ngritur zërin dhe aty, edhe për para Parlamenti Europian, për takuar pas e mjaft kolegë deputet, eurodeputet, që janë në parlament, dhe për të ngritur shqetësime tona dhe për të bërë denoncime tona në lidhje me të situatë kaq të rëndë të demokracisë shqiptare. Kjo është. Dhe kjo do bëhet dhe kjo është planifikuar. Pasaj për detajet e skenarit, në detajet e tij, ajo është për ta parë. Unë do ta, ata që po organizojnë do ta shpalosin dhe ju do ta ndiqni pas hapit, besoj. Po sa i shërben, zoti Sheu, në këtë moment Shqipërisë, duke qenë se jemi dhe në fazën e hapjes së grup kapitujve,
Ky aksion i opozitës, ka, këto pamje të cilat fakt duket se po bëjnë edhe xhiron e mediave ndërkombëtare. Ka 10 vjet që ka humbur lidhjet me Europën. Ka 10 vjet vonesë në lidhje me procesin e integrimit evropian. Shqipëria ka 10 vjet që srollatet drejt lindjes, lidhet me regjimet e lindjes, ndërvaret nga regjimet e lindjes, ku thashë Shqipëria ka ky regjim që Shqipëri. Por unë mendoj se të them që gjë më mirë është që partnerët tanë evropian të dinë të vërtetën, të thuaj të vërtetën në sy, në mënyrë që të ushtrojnë të gjithë presionin e nevojshëm që Shqipëria mos devijojë akoma më keq në rrugën lindore të saj dhe rrugën antidemokratike të saj. Çiko, e vërteta nuk mëçehet dot. Çiko, nuk fshihet dot asgjë. Nuk mund ta bësh si struci, të futesh këmbë, të futesh kokën në rër apo si mbreti lakuriç. Nuk bën ndonjë gjë. E vërteta duhet diskutuar, duhet me partnerët duhet diskutuar e vërteta. Ata duhet të njohin të vërtetën tragjike që ka Shqipëria sot në mënyrë që të ndihmojnë, me aq sa mund të ndihmojnë për të përballuar të situatën e vështirë sepse realisht kjo situatë në radhë të parë do të përballohet nga shqiptarët, duhet përballuar nga shqiptarët. Mos kemi iluzion se do vi dikush ta bëj nga jashtë. Do të përballohet pikrisht nga një lëvizje popullore shqiptare. Pak do të ndaleshim pak çaste sërish tek përplasja e ashpër, të cilën ne pam dhe e transmetuam gjatë ditës së sotme. Ka patur dhe pretendime nga ana e kolegëve tuaj se punonjës të policisë, pra të forcat e ndërhyrjes së shpejt, kanë nxjerrë armën, teksa nga ana e autoriteteve është përgjinjështruar dhe është thesh deklaruar që nuk unë kam folur me kolegët e mi dhe ata ma kanë konfirmuar këtë gjë. Kur policët të cilët janë në këtë rase, duhet të çamatos, ai më shumë që përpara deputetëve, nuk vendosen policët. Përpara deputetëve janë vetëm njësitë e gardës që mund të ndalojnë të tilla veprime, edhe ata me autorizim special. Është e paligjshme çdo gjë, është e kundërshtuar çdo gjë në ligjin. Aq më keq pasaj mbajtja e armëve nga forcat e rendit ku përballen me deputetë, apo qoftë ku përballen gjëra me një protestë popullore ndërsi. Ushtarakët duhet të jenë të çarmatosur, pa armë. Kjo është ligji shqiptar dhe kjo është një ligj normal. Pra, këtu kemi të bëjmë me shkelje katërsiprisht të gjithë ligjeve, të gjithë veprimeve. Kemi të bëjmë sepse kemi të bëjmë me shkeljen e me shkatërimin e parlamentarizmit, që djepi demokracisë dhe ligjeve. Kemi të bëjmë me shkatërimin e veprimit parlamentit, kemi të bëjmë me një uzurpim dhe një pushtim të parlamentit nga forcat ushtarake. Pra kemi të bëjmë me një grushteti të tij regjimi nëpërmjet militarizimit parlamentit. Në fakt, dhe ju vetë si Parti Demokratike keni paralajmëruar edhe ju në fakt kallëzime penale. Padyshim. Megjithëse nuk besoj te kjo drejtësi, apo ja them të gjë. Unë nuk besoj te është një drejtësi e pilotuar, një drejtësi e telekomanduar, një drejtësi politike e cila rindeset mbaroj lider të mbaj liderin e opozitës Sali Berisha në burg politik, në izolim politik prej kaq kohësh pa asgjë substanciale, thjesht vetëm për dëmtuar politikisht Partinë Demokratike dhe opozitën. Fakt, cilat do t'jenë edhe, unë e theksova dhe pak më herët hapat e ardhshëm. Në fakt, një skenar të tillë, ne kemi parë edhe në legjislacionin e kaluar, zoti Shehu. Unë mendoj se tashmë ka arritur kulmi. Është pika më lartë e deformimit demokracisë. Njerëzit duhet të reagojnë. Është kjo lidhet edhe me njerëzit vetë. Njerëzit të kuptojnë se në këtë mënyrë do mbrojnë të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve tanë. Në qoftë se nuk reagohet, ahere realisht pranohet që diktatura në Shqipëri të vendoset akoma me thellë dhe të kthehemi si në vitet e dikurshme. Kjo është një zgjedhje që do ta bëjë çdo shqiptar. Është një zgjedhje që do ta bëjë çdo qytetar. Është një zgjedhje që do ta bëjë gjithsekush për të sotmen e ardhmen e këtij vendi. Nuk zgjidhen çështja duke ikur, duke lënë abrahtisë vendi duke siç po ndodh. Kjo është ajo është detyrueshme nga regjimi. Por u mendoj se përballe do të ndodhet, sepse Shqipëria mund të ndryshojë, Shqipëria mund të shpëtohet dhe Shqipëria mund të kthehet përsëri në rrugën e zhvillimit dhe rrugën perëndimore dhe rrugën drejt Evropës. Kur thoni njerëzit duhet të reagojnë, ne keni fjalën edhe për thirrje, po them unë për protesta, dhe do doja ndaleshim. E kam fjalën tërësi për shqiptarët. Shqiptarët do të kuptojnë që nëse nuk reagohet, situata do të përkeqësohet çdo ditë më tepër. Dhe sa çdo ditë që kalon bëhet më vështirë për të kthyer mbrapsht në nivellet e demokracisë që duhet të ketë Shqipëria. Po, si e pat ose më saktë cili ka qenë feedbacku që keni marrë nga protestat, të cilën e realizuan në fakt dhe pam që u hodh. Ju e pat se sa shpërmbajt çfarë pjesëmarrje masive kishte. Feedbacku është për pjesëmarrje. Protestat gjykojnë nga pjesëmarrja. Ishte një pjesëmarrje masive, e madhe, gjigande. Kjo tregon që njerëzit
janë gati për të protestuar dhe të përballen me regjimin. Ky është feedback, nuk ka feedback tjetër në protesta. Feedbacku kryesor që nga protesta është pjesëmarrja. Ati është tregusi kryesor, se si e presin njerëzit. Pjesëmarrja ishte e tillë, e cila realisht tregon që shqiptarët kanë dëshirë të përballen me regjimin, kanë vullnet të përballen me regjimin, kanë vendosmëri të përballen me regjimin për të rivendosur demokracinë në vendin tonë. Dhe ajo mosbindja civile që dhe ju e kishit paralajmëruar, pra si forcë politike, zoti Shehu, ishte dhe hedhja, po them unë, me Molotov kundrejt disa prej institucioneve më kryesore? Mosbindja civile është një element demokratik që përdoret kudo ku ka regjime për të përballur me regjimin. Mosbindja civile është një armë demokratike e njerëzve të lirë, të cilët nuk duan të vendosin diktaturën në një vend. Dhe qytetarët shqiptarë duhet të përdorin padyshim edhe mosbindjen civile në luftën e tyre me këtë diktaturë, me këtë regjim, për të kthyer vlerat e demokracisë në vendin tonë. Po, kundërshtarëve tuaj politik, zoti Shehu, kam parasysh këtu dhe deklaratën e zotit Majko ditën e sotme që nuk është goditur dhe nuk është hedhur me Molotov, por jo vetëm kundrejt se listë një force politike dhe në vitet më të këqija. Si jeni përgjigjur? Zoti Majko ka kujtesë të shkurtër, fatkeqësisht. Zoti Majko nuk kujton 97-ën kur socialistët dogjën emisionet, kur rebelimi komunisti i drejtuar nga ta dogjën emisionet. Megjithatë, ata asnjëherë nuk u agresuan. Deputetët socialistë nuk u agresuan asnjëherë. Absolutisht. Zoti Majko mendoj se duhet të rivendosë kujtesën. Ka që them zotit Majko, dhe kuptoj dhe shikoj, kjo që pëndonë të Shqipëri sot nuk ka ndodhë kur në jetë në historinë e demokrasi shqiptare që nga vitin 91 në parlamentin shqiptare. Nuk ka ndodhë kur në jetë. Kur në jetë nuk ka qenë i rrethuar në të mënyrë parlamentin nga ushtarakët. Kur në jetë parlamentin nuk ka qenë në terrorin në ushtarakëve si në këtë periud. Asë njerë në botë. Kur në jetë nuk janë peguar deputetet të hy në parlamentin shqiptare në këtë mënyrë nga forcat e armatosura. Është e pa imagjinueshme kjo gjë e tillë. Le ta kujtojmë Majkon shik historinë e demokracisë shqiptare. Cilat do të jenë qëndrimet e tjera që ju do të ndërmerrni, zoti Shehu? Pra, për të plotësuar, po them atë kërkesën më kryesore që ju keni, qeverinë teknike, me këto mjete dhe me këto element, mendoni që do të arrihet? Qose është mua, do më dëgjoni mua, kërkesa kryesore kolona e lëvizjes është lironi Sali Berishën. Është veprimi më agresiv që mund të bëhet nga një forcë politike, nga një regjim kur burgoset politikisht lideri i saj. Tentuan të nxjerrin jashtë ligjit me çështjen e simboleve, selisë, dështuan. Tashmë elementi kryesor që është lironi Sali Berishën. Kjo duhet të jetë kolona jonë e luftës politike, sepse kjo është kolona e luftës politike të çdo partie në botë që i burgoset politikisht lideri i saj. Mos kemi asnjë iluzion në këtë gjë. Pa kaluar këtë hap, pa u zgjidhur kjo çështje, keni të bindur që nuk do ketë asnjë korrigjim të deformimit të thellë të demokracisë shqiptare. Ky do të ishte hapi i parë për të filluar në rivendosjen e disa rregullave demokratike në vendin tonë, që mund të çojmë pasaj në qeveri teknike, a forma të tjera për të garantuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme në vendin tonë. Pra, me zotin Berisha në arrest shtëpie, zoti Shehu, është Partia Demokratike, po them unë, më e dobët në zgjedhjet e vitit 2025? Jo, nuk është më e dobët, po është në presion, është në dhunë. Nuk është me doshë në dhunë, dhe dhuna nuk të dopson, shpesher dhuna të forcon. Dhe kemi shëmbull në botë të liderëve të partive në regjime që nga burgu, nga qelit e burgut, apo nga resi shpis kanë shkuar drejt në zyrën e kryeministrit. Sepse e tim ka qenë lëvizja popullore që i ka quar atje. Sepse dhuna, agresionin bi një forcë politike prodhon dhe një reakcion pësaj. Një reakcion që duhet jeti fort, shumë i fort, energjik, për t'ju kundërvënd i regjimi dhe agresionit regjimit. Mirë, pa çka se zoti Berisha prej muajsh në fakt është duke zbatuar këtë mas, ne pam që agresiviteti, po them, më i madh të opozita që i hapi rrugën edhe këti aksioni, ishte pikërisht në momentin që u dënua zoti Saljani, pra ishte ai... Zoti Saljani u dënua në mërkrit pa drejtë, e është një hap tjetër i përshkallëzimit agresionit mbi opozitën, por pa dyshim elementi kryesori agresiv i opozitën është burgose e liderit. Mos kemi iluzione për punë, e kryetarit Partisë Demokratike, është kulmi i agresivionit me një forcë politike. Pa dyshim, zoti Saljani është një vepër tjetër kriminale që po bëhet, represive mbi opozitën, ajo që bëhet sot me deputetët në tjera vepra represive, agresive mbi opozitën, por kolona kryesore, pika kulminante goditjes Partisë Demokratike, është burgosja politike Sali Berishës. Protestat poshtë banesës zotit Berisha, por edhe të këveshqia e Tiranës do të vjojnë, apo jo, zotit Shehu?
Padyshim do vazhdojnë dhe do zjerojnë. Do marrin të tjera për masa. Do marrin të tjera zhvillime dhe dhe në gjithmonë në një përshkallëzim të mëtejshëm. Sepse kam parasysh këtu që prej kohësh vijon në fakt protesta poshtëbanesës Zotit Berisha, por po, nuk di çfarë ka prodhuar. Vazhdon dhe të vazhdoj. Prodhon, çis prodhon? Sensibilizon njerëzit. Prodhon lëvizje popullore. Prodhon këtë që ju e shikoni çdo ditë. Këtë gjë që po zgjeroj, prodhon është bërë iniciuese dhe për atë protestë të madhe masive që ishte tek në bulevard pak ditë përpara. Mos kujtoni se ajo protestë ishte diçka e krijuar brenda ditës. Jo, jo. Është një akumulim i ngjarjeve, është dhe një akumulim i resencës. Dhe ajo që ndodhte te shtëpia tek afër në shtëpinë e Zotit Berisha, është një protestë në vazhdim që gjeneron protesta të tjera. E qartë. Zotë Sheo, të falenderoj shumë, kënaqësi për këtë intervistë. Unë ju falenderoj juve. Miropafshim. Miropafshim.